raportet e krisura mes Luiz Ellit dhe çiftit Arbana dhe Eduard, se Luiz Ellit nuk do tjeti pranishëm në dasmën e tyre. Raportet e tyre nuk jamë si në fillim, base ashtu vazhdojnë të jenë, por s'na ka shpëtuar fakti që Luizi nuk do tjetë në dasmën e tyre. Në ceremoninë Arbana Osmani dhe Eduard Grishaj do të marrin pjesë 120 të ftuar, mirë po në të njëjtën datë Luizi ka njoftuar se ka të tjera angazhime, ai do tjetë në një koncert në New York duke lënë të kuptohet se nuk do tjeti pranishëm në dasmën. Në 17 qershor do të jem në New York, miru takofshim. Ju puth shumë të gjithëve, ka thënë këngëtari në rrjetet sociale. Se dim nëse ka marrë ftesë për çiftin apo jo, apo ai nuk ka dashur të shkojë.